Të gjithë kemi krijuar idenë se delet nuk kanë aftësinë të dallojnë njerëzit nga njëri tjetri apo të konceptojnë imazhin e tyre. Por një studim i fundit nga Universiteti i Cambridge-it hedh poshtë të gjitha paragjykimet tona, duke vërtetuar se delet janë të afta të mendojnë dhe të gjykojnë. Studiuesit trajnuan për disa javë te dele për të njohur figurat e katër personave publik, mes tyre edhe të ish presidentit të SBA-s Barack Obama. Shkencëtarët i testuan delet për disa javë me katër personazhe të zgjedhur, fotot e të cilave paraqiteshin me mimika të ndryshme. Në momentin që delet zgjidhnin një foto, shtypnin një buton me kokë, që në momentin që zgjidhnin foton e sakt, merrnin dhe shpërblime. Ky eksperiment rezultoi i suksesshëm dhe nxjerr përfundimin që delet kanë aftësinë të mendojnë dhe të memorizojnë fytyrat.